Kandidatja demokrate për bashkinë e Durrësit Grida Duma u prit me entuziazëm edhe nga banorët e sektorit Rinia. Duma tha se si kryebashkiake do të mbrojë çdo qytetar në bashkinë e madhe dhe do të luftojë varfërinë, duke hapur vende të reja pune. Ajo u shpreh se bashkë do të rregullojmë jetën në komunitete me shkolla dhe hapësira publike më të mira. Se sot do keni kryebashkiaken tuaj të fortë për të mbrojtë gjithë nga i pari tek i fundi. Do heqim ato që është varfëria e skajshme në këto zona, sepse do hapim vende pune dhe të parë do jeni ju. Kur them do hapim vende pune dhe të parë do jeni ju. E rëndësishme është që ndërkohë që do hapim vende pune, kthejmë dhe drejtësinë. Bashkë do të fillojmë të rregullojmë jetën, si për shkollën, si për punësimin, si për rritjen e rrogave,